Fjala sot. Kuror. Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë seri programesh nga pastorët Paul dhe Doug Schroeder nga shërbesa Fjala sot. Dhe fjala për sot është kuror. A nuk është bukur kur në festat e fëmijëve ata vënë në kokë kurora mbretërishe princeshash dhe kalojnë një kohë të mrekullueshme duke kënduar e duke luajtur? Por a keni menduar ndonjëherë se çfarë kuptimi mund të ketë një kuror në dukje e thjeshtë? Ju ftojmë dhe ju inkurajojmë të ndiqni programin tonë të sotëm për të mësuar për një kuror lavdije që nuk prishet kurrë. Ne besojmë se do të gëzoheni shumë kur të mësoni se ashtu siç fëmijët e vegjël mbajnë kurora lojrash për të ndier të rëndësishëm, edhe ne mund të mendojmë për një kuror përjetësie që na bën më shumë se fitimtar, pavarësisht rrethanave të jetës sonë të përditshme. Në Dhjetën e Re përmenden 3 kurora për të cilat dua të flas sot. Një kuror është ajo mbretërore, tjetra është kurora atletike dhe e treta është kurora me gjëmba, e cila u vu në kokën e Krishtit kur u kryqëzua. Ne do të shikojmë më thellë kuptimin e secilës prej tyre e gjithashtu do të mendojmë pak edhe për martesën. Mund të duket sikur këto nuk kanë lidhje, por zakonisht e përdor këtë ilustrim kur predikoj një mesazh për çiftet, ndërsa ata bëhen gati të thonë betimet e martesës dhe po mendojnë për një bashkim që zgjat gjithë jetën. Ja disa gjëra që do t'i thosha një çifti të tillë. Në vitin 1997 doli filmi me titull Titaniku, me aktorët Leonardo DiCaprio dhe Kate Winslet. Ata luanin 2 të rinj që u takuan në këtë anije të madhe dhe ju besoj e dini historinë e anijes. Ajo u mbyt në vitin 1912 pasi goditi një iceberg. Historia tregon për një djalë të shtresës së ulët që ra në dashuri me një vajzë të shtresës së lartë të shoqërisë. Ata ranë në dashuri, por pak ditë pasi ata ishin takuar, ndodhi kjo ngjarje e tmerrshme. Në film, pas përmbytjes së anijes, Leonardo është në ujin akull të ftohtë duke vdekur dhe e dashura e tij është mbi një copë dërrase dhe shpëton. Kjo është një tragjedi. E ajo që unë them çifteve për këtë është se nuk ka garanci që dashuria që ata ndjejnë ditën e martesës apo ky bashkim që nuk do të përfundojë në tragjedi në një pikë të jetës. Sigurisht, askush nuk e dëshiron këtë. Askush nuk dëshiron të bëj aksident me makinë apo të jetë në një avion që bie, por në jetë nuk ka garanci. Kur ju mendoni se keni gjetur dikë që e doni dhe jeni gati të ndërtoni mbretërinë tuaj të vogël së bashku, sepse vërtet ndiheni si mbret dhe mbretresh ditën e martesës, Perëndia nuk ju ka dhënë kufizime për jetëgjatësinë e kësaj lidhje. Kjo është referenca ime e parë për kurorën mbretërore. Kurorën që përfaqëson botën materiale, autoritetin e njeriu. Kur një çift martohet, bashkëshortët përpiqen të ngrenë një streh, një shtëpi, le të themi pak nga kjo botë materiale që ata mund ta kontrollojnë. E përsëri, kjo nuk jep garanci se do të shkojë shumë mirë. Ata mund mos kenë sukses, mund mos kenë shumë gjëra materiale në emrin e tyre. Mbretëria e tyre e vogël jo domosdoshmërisht do të lulëzojë. Kjo është një nga arsyet pse në traditën luteriane, sipas së cilës unë kurorëzoj çiften martesë, betimet thonë: në të mirë e në të keq, në pasuri e në varfëri, në smundje dhe në shëndet, sepse nuk ka garanci që synimet materiale që ne kemi do të realizohen. Një kuror tjetër që përmendet në Dhjetën e Re e gjejmë tek letra e parë e Thesalonikasve, kapitulli 2. Pali po flet për kënaqësinë dhe gëzimin që ndjen në mes të këtyre besimtarëve. Tek e parë e Thesalonikasve, kapitulli 2, vargjet 19-20 lexojmë: Cila në fakt është shpresa jonë, a gëzimi, a kurora e lavdis? A nuk jeni pikërisht ju përpara Zotit ton Jezu Krisht në ardhjen e tij?
Ju jeni në fakt lavdia dhe gëzimi jon. Siç thash, një çift që martohet do të mendoj: po, kjo është lavdia dhe gëzimi im. Ky partner që kam gjetur, ky është. Dhe kurora është fakti që ne do të martohemi dhe do të ngrem një familje dhe një shtëpi të mrekullueshme. Por nuk është një kurorë për të cilën flitet në këtë tekst. Në fakt, Pali po flet për kurorën atletike, kurorën e garave, kurorën me gjethe dhe deg ulliri të thurura së bashku. Kjo ishte kurora klasike e fituesit të garave atletike apo lojrave olimpike. Me fjalë të tjera, nuk është një kurorë që tregon pushtet dhe autoritet, përkundrazi, kur Pali thot, cila në fakt është shpresa jon, a gëzimi, a kurora e lavdis. Ai po flet për kurorën me deg ulliri të fituesit. Kështu është edhe në martesë. Disa çifte fitojnë dhe ngrenë një shtëpi, e kanë të mira materiale, e disa të tjerë humbasin. Ka disa që nuk mësojnë se si të përshtaten dhe të ndihmojnë njëri tjetrin. Ka disa që fillojnë të bëhen të huaj dhe nuk u intereson të plotësojnë nevojat e njëri tjetrit. Disa bëhen shumë kokfort dhe kanë zënka e debate në vend që të ndihmojnë njëri tjetrin. Shpesh këto çifte humbasin dhe përfundojnë në divorc. I krishteri duhet të jetë fitimtar në Jezu Krishtin dhe kurora për cilën Pali po flet është kurora e fitimtarit, dhe ai sjell një referencë këtu tek e parë Thesalonikësve kapitulli 2 që lidhet me kthimin e Jezusit. Ai thot këto fjalë: a nuk jeni ju pikërisht ju përpara Zotit ton Jezu Krisht në ardhjen e tij? Me fjalë të tjera, të krishterët po presin ardhjen e dytë të Krishtit. Krishti u ngjit në qiell. Pasi mori mbi vete mëkatin tonë në kryq, pasi mbarti fajet dhe u bë shpengim për fajet tona përmes vuajtjes së tij, ai u ngrit prej së vdekurit fitimtar, e ndërkohë na ka lënë ne besimtarve të përhapim ungjillin, të përhapim lajmin e mirë të shpëtimit të tij. Dhe ai do të kthehet përsëri për të shpallur fitoren, për të sjellë shpëtimin e atyre që presin atë me padurim, siç thuhet në librin e Hebrejve. Kështu, do të ketë një festë dhe kurora për cilën Pali flet është ajo që do të marrim në ditën e rikthimit të Krishtit. Kjo është kurora e fitores që do të marrim kur të festojmë shpëtimin e përjetshëm në Krishtin. Me fjalë të tjera, nëse ju e keni vënë besimin tuaj, shpëtimin dhe të ardhmen tuaj në duart e Jezusit, ju jeni fitimtar. Dhe në të vërtetë, nuk ka rëndësi se çfarë zhvilloni këtu, në termat e pushtetit toksor, apo të mirave materiale, apo të statusit shoqëror që keni këtu. Asgjë nga këto nuk ka rëndësi. Ajo që ka vërtet rëndësi është nëse keni fitore në Krishtin, që është fitoria mbi mëkatin dhe vdekjen. Kjo është e rëndësishme, sepse nëse jeni penduar për mëkatet tuaja dhe keni pranuar Zotin Jezus, nëse po përpiqeni të jetoni përmes frymës së Perëndis dhe nëse keni si motiv të brendshëm motivin e Perëndis dhe jo atë të botës, ju jeni fitimtar. Ka vetëm 2 klasa njerëzish në botë, fitimtar dhe humbës, dhe Jezusi vuri një vijë ndarëse në mes të këtyre dyjave. Kjo vendoset nga ajo që ju mendoni për të dhe nga fakti nëse e keni vënë apo jo besimin tuaj tek ai. Nëse keni besimin tek Jezu Krishti, ju jeni fitimtar. Ju keni shpëtimin. Nëse nuk keni besimin në Krishtin, ju jeni humbës. Ja pra sa e thjesht është. Gjithashtu, kur flitet për martesën dhe marrëdhëniet, nëse nuk mund ta falni njëri tjetrin, nëse nuk mund të bini dakord, nëse nuk mund të mësoni se si të plotësoni nevojat e tjetrit, ju jeni humbës. A do dëshironi të fitonit? A nuk do dëshironi të ndërtonit njëri tjetrin dhe të ishit të dy fitimtar në marrëdhënien tuaj? Ju e dini se mund t'jeni. Letra e parë e Pjetrit kapitulli 4 thotë se dashuria mbulon një shumicë mëkatesh. Dashuria krishtere, falja e bashkëshortit apo bashkëshortes suaj kur ju ka lënduar, fryma false, janë pikërisht ato gjëra që Krishti na ka shfaqur. Ai na ka shfaqur faljen e Perëndis. Një çift që mund ta bëj këtë, do të ketë një ngjitës frymëror, le të themi që do t'i mbajë së bashku në kohë të vështira dhe nuk do t'i lejojë të ndahen nga hidhësia, fyerjet, zilia e gjëra si këto. Tani,
Dua të kthehem pak te kurora me gjëmba. Kemi folur për kurorën mbretërore dhe për kurorën e fituesit, por ajo që e bën një krishter vërtet fitimtar është fakti që Jezusi mbajti një kurorë me gjëmba. Ai erdhi në tokë dhe duroi vuajtjet dhe torturat që i bën që ne të kemi shpëtimin. Pali foli për ringjalljen e Jezusit prej së vdekurish dhe për fitoren tonë në Krishtin, për fuqinë e ringjalljes së Krishtit që na është dhënë. Kjo na bën fitimtar dhe këtu nuk përjashtohet asnjë. Perëndia nuk ka zgjedhur vetëm disa raca apo disa gjuhë apo disa kultura. Është për gjithë njerëzimin kjo kurorë. Është e vetmja rrugë përmes së cilës ne mund të bëhemi fitimtar përjetësisht. Është shumë e thjeshtë dhe shumë e qartë. Unë shpresoj që ju të merrni faljen e Krishtit në martesën tuaj dhe të praktikoni dashurinë dhe faljen që përfaqësohet nga kurora me gjëmba që Jezusi mbajti. Mos u përpiqni të merrni një kurorë mbretërore toksore. Përpiquni të jeni fitimtar në Krishtin. Kujtoni, ai e mbajti atë kurorë me gjëmba që ju si bashkëshort apo bashkëshorte të keni një familje të lumtur e fitimtare në emrin e Jezusit. Miq të programit ton, ne lutemi që sot përmes mesazhit që ne ndam me ju të jeni një hap më afër Perëndisë dhe të mendoni seriozisht se cila do të ishte fitoria më e madhe e jetës suaj. Gjërat materiale toksore prishen një ditë, por kurora e fitores që ju mund të mbani në Krishtin është e përjetshme dhe nuk prishet kurrë. Për të mësuar më shumë për këtë dhe nëse doni të mësoni më shumë për Jezusin, na shkruani në adresën tonë postare TWR Albania, kutia postare 130 Tiranë, ose në email twralbania@gmail.com. Këtë program mund ta dëgjoni në YouTube në kanalin TWR Albania, playlista Fjala Sot.